Okej, burimi, rikthehemi pak tek situata në Shqipëri, duhet të pyes më një herë për çështjen e mbetjeve. Ato 800 ca ton të dalë nga porti i Durrësit që nuk dihet nga kanë ardhur dhe që shkojnë drejt Kinës, një pjesë dhe një pjesë drejt Tajlandës. Si është gjithë historitë burim? Pra një shok dhe njëherë një dështim ose një kalimentim njëherë të drejtisë. Që të gjithë do të mëllingojen, është drejtësia e cila ajo duhet të flasë. E shok drejtësi në Shqipëri edhe njëherë, kërë e krasoj me përëndimin, jam një kërështë drejtësi e dalë me përëndimin, ja. Gjendeves pashu që dhe i rasti, nëse kujtohet, rasti i atë ekzekutimit, atë i brasjes kriminale në Pogradec. Ju kujtohet, në Pogradec. Shikoja kryetarin e policisë që doli në media, Rumbullakun. Shikoja Ramën që doli në media. Sa imagjino, e jepin gjithë gojen. Të gjithë që jepin gojen. Tu dhe prokurori. Këtë pare këndot atë dhe të terroristët? Prokurori dhe. Këtë nuk të le drejtësia është... Edhe Macron, kur dali politika e madhe, këto ditë në gjithë botën për arestimin e pronari të telegramit, po. Dhe pas, nuk taj më kërë dhjetë, sa shiko, Franca për tërgojt me gishtë, tha, si vendin politikë, tha, unë s'kam një të fare, tha, unë s'nuk i tha fare, është drejtësia. Dhe kjo, dhe për në dhe një në Shqipëri dhe njëherë, shëtë drejtësi shumë pasive, kur duhet, dhe shumë aktive atje, duhet më pak, dhe shumë aktive me qështin e partizani para 15 vitesh, dhe një njëherë. Nuk e dhe që të fitën Shqiptarët dhe kur gjikot partizani, dhe që vetën burberishë, që të fitohet, ajo gjë ka mbaruar. Dhe nuk meret me gjirë aktuale, gjesot ku janë 400 milion euro të incineratorëve, ku kërë anije nga doli, nga shkoj dhe njëherë, ka sëve me finim e piratë Karajive, dhe ajo anija kroken, anija fantazëm, dhe pelë zhduket, dhe gjitha këtë drejtësi që neve nga kërcenon këtë nërë gazetarëve, ku ndodhi ajo hakerimi janë sa këzë mos flisnin, dhe këtë të bërë, ku ndodhi hakerimi janë këtë drejtësi për një dodi në mediat, të cënon të gazetarët. Ta një fare, këtë partën e prokurorë dalë në mediat, këtë partën e i duman në një gjë, që bëtë fjallë dhe reputacion në e vëndër. Ta një kjo është, këtë e braket, komendim përgjishëm, këmë detaje. Ta që dhjetë se ke një fajtor që është reguar me gjishë, që është kurumi. Një kësh, apër. Ke një anije që po thoka detrave, ndosë dhe pa GPS, i pëtë shumë e thjeshësht. Këto, a i portë dursit, ka kontrolaj, apo e hoqin atë vengun dhe e quan minësë dhe mbrojtje, të gjishë këtë e quan. A i, drejtor i portë dursit, ka a i një minësë në kokë? Dhe përgjësi e i? Apo i me gjithmonë ke puna e mollëve? Si sotë Rama, kush ha mollë, që e veju nuk e di është ma më gërë, shku dhe Piro Vengu, se të kërë dodur, usaj që ka zësura Piro Vengu, so që nuk e di, ata dokerat në si qërimi Shqipnive, ata që merën nga kip shkakim në portë në dusit, ku dyra ta bëjnë punë të tyru, po që qarë vlejnë përgjësit, ta nuk e di, kush ma përgjësit, dhe i përgjës lartë, reala përgjës lartë, është ke mbarën përgjësit lartë. Edhe në këtë loj pipongu, ku mbaro me kurumin, ku me këtë edhe tje, në këtë loj pipongu, qa për drejtësia, në më të i vebi dhjetë, të hyj, qepë një gjithë gojë, e mund që të hyj, do kojë gjithë shka. Se nuk shumë këtë drejtësi të marë, të marë serverat, ministri, të marë serverat, këtë drejtoria e portë dusit. Dhe partive të bastisit marë serverat, këtë drejtësi në dha neve një spektakl, ishim bashkë neve, bashkë jemi qenë, atë spektakl të trisht, që kthehesh një person privat, nga jashtë vëndri i... Po, dhulli Maltezi, po, arestimi në Rinas, po. Po, një ditë me kamerë, gjithë, e pështirë. Mirë këtë drejtësi sot, në tërgoj me kamerë, më sot të marrën serverat, këta shërë gjithë bota, këtë drejtësia të funksionon. Gjithë serverat, në portë e dursit, në ministri, në kërë ministri, në kurum. Ja, në kurum kanë shkuar edhe prokuroria e dursit edhe inspektorate punës, se kurumi po mbyllë fabrikën dhe po lë 500 persona pa punë. Kjo është tema e dytë mbrapa. Po. Kjo është tema e dytë mbrapa. Kjo është tema e dytë mbrapa, sepse si bankers Petrolum, ja, ai bankers e që sepse bankers e tradhe dhe Ilir Meta, u fut amerikanët. Po që po dhe po ashtu gjatë verës Rama bëri një udhtim në Turqi apo jo? Kishin lidhje kjo me kurumin. A i ton shtypi shqiptar, cilat lidhje të kurumit me fytyn turk. Nuk e di, ka keni investigim, keni, po të janë skandale, Këne vetë ishën skandale, shkallës popular. Një ko pa një, edhe njërë, në këtë i shkretër është anje. Anje, mbushur me bitë toksike, që del me një dhëndë. Kjo kompani pasë e mbrapa shpa për leventimin. Qa bëhet?
kanë një friendship, kanë kush e vatra edhe një herë ndërprisni programet se vetë del ka ajo zonës komunistja Balluku që më ato kështu që tregon edhe të tortën tortën Belinda. E kujtohet? Kisha më doli shampanja nga vesh dhe nga hunda, isha mes pushimeve, u shoh Belinda Ballukun me tortën dhe gjithë kamerat e Shqipërisë, gjithë televizionet ndërpris transmetimin direkt sepse Belinda Balluku ishte në tjerë në një pasqyri ku ishte torta Belinda. Në kuptoni juve. Okay. Burimin dalim pak tek pjesa tjetër e ngjarjes, ajo e mbylljes kurumit dhe lënë 500 familje 500 familjeve në është saktë, sepse janë 500 punëtorë që janë 500 familje nga pas pa punë. Çfarë duhet bëj qeveria, institucion në këtë moment? Në radhë parë një herë të shtetëzohen ato hidrocentrale që janë dhënë kurumit. Po në Brishës janë dhënë qështë hidrocentrale gati me njerën, palas. Nuk e të shtetëzohen kontrata, të shtetëzohen. Ndos, edhe kene përëndim, ndos, për shumë, keni atë manjatin e qelikut, të indianin, të cilëve në Fransë, shumë përëndim, i bënë shumë dhurat, atë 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 qili është roli kinezëve, sepse dhe nuk fillet shumë, sepse thuhet ta do e mbyllin, po ka një investim kinez e ke ndjekur ti apo jo? Po, e kam dëgjuar, po. Shkojmë kinezëve? Nuk e kam kuptuar ende. Burimi, jo, nuk di më shumë, do më lëre mua kohë që të merrem me të. Po kjo është domosdoshmë, është problem kuru. Okej, kuru më thot, çon të marrim botën të elementoj, është se jo, duhet para mbrapa këtë këtyre, këtyre ti merr një. Po ç'po ka kinezët? A jemi në një histori me portin e periudhës me kinezët, ku kinezët për neve është vend armik, neve jemi me amerikanët, neve për amerikanët është vend armik. Jo, vend armik, jo, vend armik vetëm Irani, Irani dhe Rusia janë të mundë tani. Neutral. Armik bllokoi 5G në Shqipëri. Franca që po Shqipëri është vendi parë që bllokoi 5G në Shqipëri kinezëve. E bllokoi. Apo jo? Po, po. Do të thonë ti ke kush. Bën ta gjera opake, që unë atë si gazetar sa shoh që kurumi edhe një herë ka një mbështetje se mund të jesh ti pronari i kompanisë kaq të madhe dhe mos kesh mbështetje nga pushtet turk. Kur Turqia të merr ty dhe me një profesor ordiner, se kam kuptimin ordiner, kam kuptimin patetë, se kam kuptimin mediokër. Profesor të zakonshëm në një shkolle që thjesht është shkolle e Gulenit dhe merr vetë Erdogani personalisht me ta njerëz, ndonjë institucie e Erdogani nuk është djeni të kurumi në Shqipëri? Pra dhe njëherë është diçka politike, okay. Ke brapa të uqim, kinezët që vinë, gjitha të dojë kuptuar dhe opozita mendoj se sot është në atë vorbulën e primëverës, për nëse ke një rast sot flagram kërkimi të një komisioni hetimor parlamentar, nuk ka rast më të mirë që mund të hetosh të të kërës këtë të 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 se që shëndot me kurumin, si janë dhuruar gjira, qëfar ka patur me të, si dil. Shumë mësëm gjira neve, mësëm gjira dhe, nuk din, rukëtot për atë kosh, kishim ende për atë kosh, atë kontratë që nano kështë bërë për dronën me koncesion të raport Tiranës. Po. E këto, që kështë dhe në Gjermanës, po, Gjermanës dhe në Kinesë, shqipis dike fare, pra dhe një sot, vetëm mund të spekulojmë sot, vetëm mund të spekulojmë, a që mund të hemë sot, është që ajo anije ka gjelur një anije jetime, sepse që kjo Greci mund të sërmën të qeveri pa ndodhur ende zgjedhje në Amerikë, sepse kjo Greci sot ka urdhër nga Amerika që Ramën ti mos ma të destabilizo, ku qoj unë qoj cian në Serbije, në Bosnje, në Kosovë, nuk është momenti që Ramën të bërë të këtë kërtuar në mimat të i botës, punë e madhe fort, Grecia shqiptare ka urdhër nga Amerika, mos të vizë sot dhe zgjedhje tona. Se Greci në plubisit. Pra kjo qeveri është nuk do këtë jetim ka jo, përse pa këtë metive. Kjo kurimi s'mon këtë jetim ma fëshës për dhe njerë kurume dhe njerë, unë prezumoj se ka mbështetje nga Erdogan, për e qëpë që bëjë kinezët. Oke. Okay. E spekulimi për dhe njëherë, kjo është Shqipëria, vënd pa shtetë të sëtërëtës. Burimi në 5 minutët e fundit, duhet ndalem me ty 5 minutët ako kemi, për parë si shkojnë publicitet. Tek sesion e ri parlamentar, qëfar pret këtë sesion parlamentar nga...